Ndoshta me të gjitha problemet që ka Shqipëria, kapaku i vjet me kushtet të shëndetësisë. Në një situatë alarmante në Lushnje, një qytetar ka denoncuar për redaksin ton kushtet e spitalit të zonës, duke e cilësuar adhosit të papërshtatshme për trajtimin e pacientëve. Sipas denoncuesit, në spital mungojnë elemente rëndësishëm si ujë i rrjedhshëm në tualet, vakti ushqimit për të shtruarit dhe ngrohja. Denoncuesi krahason spitalin me burgjet. Ai thekson se pacientët sillin ngrohse nga shtëpia për të përballuar të ftohtin brenda spitalit. Denoncuesi kërkon veprime urgjente për të përmirësuar kushtet në spital dhe për të siguruar trajtim të përshtatshëm për të plagosurit në këto moment të vështirë në qytetin e Lushnjës. Përshëndetje, hekur i rrie sa është i nxehtë, duke qenë se jemi në situatën e asaj që ndodhi në Lushnjë, unë dua të përfitoj nga situata për të ndarë me ju kushtet e spitalit të Lushnjës. Shumë media që kanë bërë reportazh për kushtet e spitalit të Lushnjës i kanë quajtur shumë herë kushtet shënjërzore. Mungon ujë i rrjedhshëm në tualete që janë për qytetarët, vakti i ushqimit për të shtruarit nuk sigurohet, dhe as ngrohja. Në foto janë disa pacientë që i kanë sjellë nga shtëpia ngrohset. Lagështia në mure është e llahtashme, ndërsa për higjienën nuk gjen fjalë për ta përshkruar. Këto janë fotot nga kushtet e spitalit të Lushnjës. As në burgjet më famkeqe nuk i gjen këto kushte. I lutem, a mund ta postoni, duke qenë se jemi në situatën e asaj që ndodhi në Lushnjë, ku personat erdhën të lënduar dhe nuk kishin kushtet më minimale për të trajtuar pacientët, shkruan qytetari në mesazhin e tij.